Ju përshëndesim, mirë se erdhët edhe njerë në këndin ton të gatimit. Jemi shumë afër mbylljes së këtij viti. Ndaj edhe anvisat sigurisht janë... Me orë. Të mënër edhe 28 orë dhe pak më shumë. Edhe pak, kështu që kemi ende kohë për të menduar se si do ta zbukurojmë dhe si do ta mbushim tryezën e ndërimit të viteve. Sot do t'ju sjellim dy receta. Mund t'i keni parasysh edhe këto të dyja që do të sjellë zonja Vjollca. Të dyja mund të funksionojnë për tryezën e vitit të ri. Për ata që nuk e kanë ndarë akoma menyn se çfarë do të përgatisin, t'i shohin. Ka nga ta që e kanë vendosur ndoshta të marrin ndonjë tablet, ndonjë ëmbëlsirë, se kanë qenë të ngarkuar. Nga ta që nuk e kanë përgatitur akoma baklavan në shtëpi, unë do t'ju sjell, kjo është me kërkesë të disa zonjave pensioniste, që ndoshta edhe nuk kanë fuqi më të bëjnë ato petot e ti thajnë e ti... Në pas bëjnë dhe të holla fare ato petot e baklavan. E provove vetë ti. Dhe një alternativ shumë e thjeshtë, dhe në kosto shumë e lirë për të realizuar një baklava për ato familjet e vogla, ndoshta dhe të reja, po dhe ato ku kanë mbetur dy prindrit dhe fëmijët janë largë. Atëhere, për të realizuar këtë recept, duhet një pako me 5 baklavaje. Do të mjaftoshin dhe 12 fije të tilla. 200 gram ara me raj, që unë... Më duhet dhe një qik, Niki, po, më duhet dhe një qik. Dhe anvisa ta shohin se qëfar arash janë, që janë shumë të mira, ne këtë tila mund të vendosim dhe në tryezën e vitit të ri. Janë të mëdhaja. Të mëdha, jonë të ciflosura, të komplet. Edhe paketimi është shumë i mirë dhe kjo nga bënë që ne të kemi shumë besim të këmëraj. Sigurisht dhe paketimi është shumë i mirë, afroj këtu. Ja. Të pastra, të bardha, dhe... Po i lëmë edhe një qik të shohem. Mësit të gjitha, të provojmë dhe në edhe. Po pa ti, tërë, unë qik më vonë. Atëri mi gri dhe këto në këtë matësi, janë sikur të jenë dhe të pjekur amadje. Dy lukë sheqerë, 200 gram, 250 gram, më varet sa dëshironi ju që ta mbëlsoni nga brënda, halvasi, dhe thash dy lukë sheqerë. Ndërsa, për të përgatitur sherbetin, për këto masa që kam unë dhe për këto tepsi, do të duheshin mjaftushëm 2 gota sheqer dhe 2 gota uj. Masa është 1:1, ndërsa gramët nuk janë. Do t'i la përësuj se sheqeri rëndonë, do është e qikë më shumë. Do t'i vendosim që t'anin në tenxhere, pra do t'më masësh kaq uj. Uj të ngrotë, një gisht më pak. Në regu. Ti bëj dhe këto? Edhe njërë, mjafton. Në këtë... Do i dhe ta një uja? Tigan, në qikë më pak, uja nëse e lë këtu, s'ka problem. Ja, e lash. Këtu vendosim pra sherbetin që të na zjej. Nuk do t'a lëmë që të zjej sherbetin shumë. Në momentin që fillon me rval, do t'me afton të 5 minuta. Do t'i vendosim brënda 2 pika limon në fund fare, dhe një fejt limon për të mos salëm që të nashe qëroset baklavaje në fund. Këtu kemi shkrir gjalpin. Do të luaj një tepsi ku do të vendos baklavan. Kjo baklava mund të bëhet dhe peta dhe më pas i presim, por në të atë form rizikojmë që kur të hedhim sherbetin të na dalin ato kokrat e arrave. Kështu që nuk të forë... Unë jam kurioze për halvën, halvasin, si do thërmohet, apo do jetë këshumë? Po, do thërmohet. Atër unë po e lë sherbetin këtu, se kam anë e në pak të ngrotë, dhe tani filloj nga puna. Me përzirën e masës që do të mbush petët e baklavas? Po, e lëm këtu. Petët i kam këtu dhe i kam mbuluar një qik me telefon që mos të më thahen shumë. Është dhe një rrugë me shkurtër kjo, sigurisht. Për ta përfunduar baklavane, mos i mungoj tryezës e ndërimit të viteve. Shiko, është e cilësova për familje të vogla, po pse jo mund t'a bëni dhe në tepsit madhe, dhe për persona kur janë shumë, dhe nuk ka absolutisht asgjë. Dy peta i kam aty, ja dhe një këtu. Dhe mi palos një qik, Niki, me kujdes. Si qishim? Mos kam dy, mandajti këtu. Po. Atere,
Do të marrim një pejt dhe do ta lyejmë me gjalp mirë. Baklavaja lyhet pejt më pejt me gjalp, të gjithë tashmë e dim këtë punë. Me një furçë. Ku të duhet kjo pejta, ande? Ja, tani do ta vendosim këtu sipër. Ja. Kjo mbyrje është shumë e rëndësishme sepse nuk i ngjit pejtat dhe i bën një të vetme, po i lë si të ndara, i bën. Nuk ka fare problem nëse pejta është qarë, nuk ka. Mund ta kishim vënë këtej nga ana tjetër. Nuk ka gjë fare. Ja, lyem tani përsëri. Ti mbuloj sërish me këtë letrën e telefonit. Vendosim pejtën tjetër. Kjo kështu do të vendoset si ç'është në atë, po do ta mbushim njëherë, se jo, do ta mbushim, do ta bëjmë si role. Ah, do bëhet si role. Po, dhe pastaj do të pritet. Po. Me përbërësit që kemi ne në menu, baklavaja me arra dhe me halva, si mund të realizoni një ëmbëlsirë shumë të thjeshtë, me shumë pak kosto dhe e lehtë për të gatuar, me një pako peta baklava, me 200 gram gjalp, me 250 gram halvasi, 2 lugë gjelle sheqer dhe 200 gram arra. E gjitha kjo për pjesën e mbushjes dhe për pjesën e realizimit të baklavaz. Ndërsa për sherbetin janë 2 gota ujë, 2 gota sheqer dhe 1 lugë gjelle lëng limoni. Pra, kur të realizohet sherbeti, hidhet edhe limoni. Dhe e veçanta e kësaj baklavaje është që nuk të velit, sepse susami që është tek halvasia, nuk e di los një rol që edhe pse halvasia është ëmbël me pejtat, me arrat, nuk kalon në velitje. Tani, këtë pjesën e roleve ju mund të bëni të trash sa të dëshironi, e rëndësishme është që të vendosni gjalp në çdo pejt, sepse gjalpi është ai që e tret baklavan dhe pejtën kur ne e konsumojmë, dhe ja. Në këtë moment, këtu nuk do të hedhim gjalp, e këtej, marim tërhan halvasi dhe e lëm dygisht pjesën këtu për para bosh, dhe fillojmë e thërmojmë, duke vendosur një kolon të tilë. Nuk vendosim gjalp të këpejta e fundit, për arsye se ka yndyrën e vetë. Edhe ara du të vendosin mbi halvasin, apo da bëjmë një shtres me... Jo, mbi halvasin. Mbi halvasin. Arat e thërmuar dhe paka shumë janë në të njëtën për mas me halvasin. Nuk e qojmë dhe në fund, basi unë anët do t'i presë. Ndërko paralelisht, meremi dhe me shërbetin, kemi edhur 2 gotat me sheqer dhe me ujë, më pas për të realizuar një shërbet, shërbeti duhet jetë i hollë apo i trash? Mesatar, i hollë shumë nuk duhet shërbeti baklavas, duhet jo të të kalë, si themi ne, por një shërbeti lidhur. Kur hidhet shërbeti, pasi e shpjekur... Po, pasi e shpjekur baklavaja dhe të jetë ftohur, të jetë e vakët, ndërsa shërbeti i vluar t'i këtë rënë temperatura. Ndërsa nëse shërbeti do t'na ftohet fare, atërë mu më duhet që t'a vakë një qikë. Pra, kemi hedhur, para si t'a mbështjelim... Kemi hedhur tërhan halvasi, më pas mbi të arat, dhe fare pak sheqer për të bërë lidhjen midis tyre. Tani, do t'a mbledhet. Do t'a mbledhim role, jo duke ngjeshur shumë. Ja. Bëhet njësoj si një fetë baklava. Ja. Erdhëm deri këtu. Tani e ngjeshim një çik nga brenda. Pjesën e masës. Pjesën e masës, po. Ja, këto janë të pastra, se është tavolinë e punës. Po. Dhe afrojmë tepsin këtu. Ta bëjmë me masën që ka me... Gjerësin që ka tepsia. Ja, do t'i pres një qik anët, këto anët që janë bosh, i presim.
dhe gjithmonë mbylljen e vëmë në fund. Ta presim me një qik fare dhe pak. Sepse petët janë logaritur për edhe për tepsit më dha. Ja. Më kuptam? Tani, kur erdhëm këtu, po deshët e prisni kështu drejt, po deshët e prisni në copë baklavaje, këtu, kështu. Mirë po, i bje që anët mbeten bosh. Si pa u servirur. Kështu që mund të pritet thjesht në role, sepse kjo role është, dhe mund të pritet në këtë formë drejt. Si të doni ndaq kështu, ja, kjo është prerja. Këtë e lëmë për në fund. Tani, bëjmë një shkëputje. Po. Bëjmë një shkëputje publicitare. Ndërkohë, unë e bëj dhe një petë tjetër. Po, pa tjetër, mund të amushin dhe një tjetër, dy. Po, këto nuk i hedhim, se i pjekim qik më vonë. Regulojemi më vonë, bëhet një mbërësir tjetër dhe me ta. Publicitetër i këthemi shumë shpet. Jemi rikëthyër, jemi në këndin të gatimit, vazhdojmë të përgatisim baklavan me halvasi dhe me ara. Kemi bërë dy pjesë, kemi përfunduar për t'i vendosur në tepsi, dhe tashmë është dhe një pet tjetër, dhe më thënë, një mbushje tjetër e fundit, në mënyrë që të mbushesh e tepsia dhe t'a vendosim të piqet. Sa minuta do kjo zënje vjosat për të piqet? Nuk është bërë një baklava me 70-85 që ta lëmë gjata. Një baklava e tilë, një mbëllësir e tilë që këthet në trigon, në role, po të njëjtën hargje janë, do të mjaftonte në një temperatur 150 grad, në qofë se ta pjekim kështu, do ta lëmë për 50 minuta, kaq. 160, më varet se sa e keni ju, atë tensionin ose loj furës. Mund të avini dhe në 110 grad, por unë do të këshiloja në 150 grad, që të piqet peta avash dhe të dirisa jo të filloj të zverdet. I hedhim dhe arat për sëri brënda. Pra për rambisat e reja dhe rambisat cilat tani e hapin ekranin, kjo baklava është shumë e thjesht. Shumë e thjesht, ishte me pak fare për bërës. Që mund të apoj dhe një vajzë në klasën e 8. Po, është vërtet. Petat të shtrohen, të lyen me pak gjalp, të shkryrë gjalpi, në gjdo pet. Dhe në petën e fundit, ja si të shveproj zonja Vjolca, nuk do të lyen gjalp. Përsi se është në dyra vetë, e tërhan, halvasis edhe e arave. E në gjeshim me duar kështu nga brënda, dhe risa më në fund të mblidhet një role e tilë. Do t'i luem tani, do t'i presim njëherë, pasaj do t'i luem për sërime në qik gjalp. Dhe do t'i vendosim në furë për t'u pjekur, dhe është gati. Po, fura është parangrohur. Ja, tani i presim. Unë do t'i prisja, kështu. Janë dhe më japin më kuptim, si më festive kjo prerje. Tamam baklava. Ka shumë ambisa që kam përgatitur baklavan dhe presin që ta hedhin shërbetin, sepse nuk e hedhin ditën për shumë që e kanë gatuar. Prandaj dhe ne e lam... Edhe shërbeti ka sekretin e vetë. Dy ditë për para, që jemi në kohë. Sot e martë, e mërkurë, për të ejnëtën, kjo është fix gati. Ja. Tani, sigurisht do t'i luem për sëri me gjallë. E luem mirë. Dhe gjallë për sigurisht i ndimon të jenë të buta petët. Pa titër. Dhe kanë dhe brënda luerjen. Ndëgjo, kjo baklava shkrijet në gojë. Do t'a shosh, do t'a përvosh, do t'uash, po si u lodha bëra gjitha të petë. Jo, se paka shumë puna, me fëton t'i kisha petët gati, se harë që pas taj mund t'jetë... Atere, më ndimon i ki, t'a vendosim në furë, shërbetin e kemi gati, dhe do t'përgatisim tani një salat të shishme, duke patur kërësisht frutat, mollët, jeshile, që në ndimojnë për të tretur ato që farë ne do të hamë, mandarina, limon, barë qepe ose bishta qepe, po shumë të holë,
Dhe radikjo që nuk do ta grim, po do ta lëm ashtu siç është gjethen. Unë kam frigorifer që mos ta nxirja më parë që të më rruti dhe do të mjaftonte 2 lug, 3 lug kos për të miksuar këto frutat dhe për të rregulluar. Këtu kam skuqur pak fara lule dielli, të cilat i kam pastruar nga përsëri nga kompania Merai. Me gjitha frutat e thata dhe i falenderim i madh aq më tepër që në festat e fundvitit frutat e thata janë të pazëndësueshme në kuptimin duhen dhe janë në shumë përdorime. Në sallata, në shumë mirë për organizmin, domethënë nuk përveç së shëndetit, ato janë të ngopura me yndyrë dhe ne na ndihmojnë, na ndihmojnë shumë mirë për të kombinuar të gjitha ato veprimet kimike që ndodhin në organizmin tonë. Është vërtet. Tani si thua zonja Vjoca, pastrojmë ambientin nga baklavaja që përgatitim, si veprojmë edhe në shtëpi, bëhemi gati, takohemi në pjesën e dytë për të serviruar, besojmë ndoshta si do të jetë puna për baklavan, po deri në fazën që do të jetë ne do t'ju tregojmë se çfarë trajt ajo ka marrë dhe do t'ju shpjegojmë se si mund të vjetë kjo sallatë me frutën, me frutat dhe me limonin. Takohemi pas pak. Mirëse erdhët në pjesën e dytë të këndit të gatimit në Villa 24. Ju themi se i kemi gati pothuajse gjithçka. Baklavaja është pjekur, e kemi mbi tryes, do të presim për ta hedhur shërbetin dhe sigurisht për ta provuar atë. Zonja Vjollca, ka nisur çik për në fund, të bjerë dhe çik temperatura, po. Ka nisur me recetën e dytë, si ishte një sallat, një flet radikjo të mbushur me fruta dhe me kos. Është emri i kësaj sallate festive, sigurisht. Ja. Kemi edhe një herë përbërësit, pra përbërësit, shiko, unë do të mbush vetëm dy gjethe dhe janë mjaftueshëm për dy persona. Atëherë, një mollë jeshile, duke i prerë në kubik të tillë, pa e qëruar, vetëm e kemi larë mollën dhe fetat e mandarinës do t'i presim përsëri në kubik të tillë. Ja. Domethënë barabar, si kubikët e mollës dhe kubikët e mandarinës. Tani po e pres mollën çik shpejt, se nuk dua që të më oksidohet. Të lutem do më ndihmosh, niki me një tas. Do t'i hedhim në tas, jo në çik më të madh, një tas më të madh, po. Të gjitha. Ja të. Faleminderit. Në këtë tasin do të hedhim pra kubikët e mollës dhe të mandarinave. Është nevoja të hidhet limoni tani apo? Jo, limoni nuk do ta hedhim aty. Do ta hedhim drejt tek kosi. Okej. Pra me limon, me mandarinë. Është shumë e shijshme. Shumë e shijshme dhe shumë e shëndetshme. Mbasi ne i konsumojmë frutat, por në vend të salcës e kemi rregulluar me kos. Të gjithë këto ingrediente që janë brenda, duke përfshirë edhe farat e lule diellit, na ndihmojnë shumë që të tresim ushqimet që do të konsumojmë gjatë natës së vitit të ri. Prandaj, pse jo, mund ta vendosim këtë midis të gjitha sallatave që kemi, mund të konsumohet në mes ose në fund. Gjatë kohës së ushqimit. Sigurisht. Pra me t'i mbaruar dhe mandarinat. Kjo gjitha të besoj se duhet të hapësh. Do të hapim, por nuk do t'a grimë. Të vetëm do ishet pjesa e madhe e gjethes së radikjës, që ngjan me atë lakrën e kuqe, që e përdorim shpesh për sallata. Ose edhe për salca. Përdore për salca jo? Po. Lakra kuqe? Po. Kam fiksuar dikur. Përdoret. Edhe mund të gatuhet. Se ne kemi pas për shqipin që nuk gatuhet. Mund të gatuhet në temperatur. Në gjellë, në sup. Po. Të shoqëruar me salcë dhe me mishra, me qoftëra, me çfarë të dëshironi, mund të kombinoni. Madje, mund të përdoret se është si diçka e kuqe gjatë tani krishtlindjet ikën, po e kanë fjalën edhe për vit të ri. Po.
Po i lëmë këto të dyja. Tani marrim radikion dhe radikion mesatare, pa ka shumë. Po, mesatare. I hapim fletët, që mos të na çahen. Ja, kjo u qa për shumë, kjo nuk bën ajo që u qa. A, duhet jetë komplet si që është për masa dhe forma. Po, ja, mund tjetë këshu. Do të shprajmë një qik. Ata dhe një tjetër. Ja. Këto sigurisht do t'i ruajmë. Në frigorifer, janë qik letër. Po, një salatu të shërbejnë për... E thajmë. Më ujtë ftohtë, Niki. Se nëse e... Bëjmë ujtë ngrotë, atërë zbutet dhe na bje. Sabotojmë punën tonë. Ja. Në këtë forë. Marim një letër tjetër. Me pak kujdes. Kjo mund të qëndroj edhe kështu si qësh, si mbajtëse e salatës, po edhe mund të konsumohet, të këtë rol ka. Po sigurisht, edhe mund t'i palosë shtu dhe e prejtë, e regulon, e gjejmë një qikë formën më të volitshme dhe i largojmë këto të tjera tani. Këto i gjithet e... Ajo duhet për në fund fare. Në duhet drasa, sërish atërë. Shumë bukur. Tani... Këtu do të hedhim kosin. Sa do të përdorim nga kjo masë? Sa lukë? 2 lukë. E shohim, e shohim e sërë. Në bastë të... Kosin, pak kryp. Pra kemi edhur limonin dhe kosit, tani po edhim pak kryp. Pak kryp. Piper të zi. I trazojmë të gjitha këto së bashku dhe kryuam një salcë të marinuar që e kemi kombinuar me limonin që jep thartirën dhe kripën dhe piperin e zi. Do të hedhim fillimisht 2 lugë. E përzjejmë, jo që të dominoj kosi, por vetëm sa të lyhen të gjitha frutat. Në këtë formë dhe molla nuk do të në oksidohet. Ja. Tani i mbushim. Ja, ta marim në mes që ti... Kujdese, mos ma ikë se më duhet ajo. Të duhet përgjethet e qepë. Përgjethet, po. Tani i mbushim. Gjethet e radikjos. Mjaftë. Kemi edhe një përbërës tjetër të cilën ende nuk e kemi përdorë, përveç shqepve, që janë farat. Po, kemi. Farat me rajë, farat e pjekura paksa, para lule djelit të pjekura. Po. Ja. Dy shportëza, për dy persona është kjo mas. Po, për dy persona dhe tjetë mjaftushëm. Madje mund të serviret vetëm njëra në një pjatë. Ja, e lëmë këtë këtu. Se zë edhe pak vënd, sepse pjata mund të ketë edhe një vetëm një element tjetër. Që mos të ngarkojmë pjatën. Mund të jetë një pjatë më të vogër. Të më në mëshëndër, po. Atere, presim pak gjethe ose barë qepe. Se këto... Kemi përdorë në gatimet të ndryshme, në recetat të ndryshme hedhjen e këture qeve, po japin shumë lezet në fund, prera hol. Shiko, për mos me të pruar, shumë pak, sigurisht jep lezet, jep aromë. Ja. Këtu? Edhe farat. Edhe farat. Një ide e këndshme? Sigurisht dhe tjetërën e... Për të përfshirë frutat në menu? E servirim dhe tjetërën, po mu dukë pjata shumë e ngarkuar. Me të duja. Po, së sigurisht duke qënë se është individuale pjesa. Tërë këto për i largoj dhe bëjmë i gati të përfundojmë edhe baklavan me halvasi edhe me arra. I mungon vetëm sherbeti, të cilën e përgatitë me 2 gota sheqer dhe me 2 gota uj. Êshtë edhe limoni pjesë e recetës. I hodhëm dhe lëngun e limonit.
Dhe tani, ja, shërbeti është normal. Po. Jo shumë i hollë, po dhe jo shumë i trash. Zakonisht sa lihet për ta përthithur gjithë pjesën e shërbetit apo varet shifet me sy ajo kur zbutet edhe shihet me sy, ja, mjafton kaq. E lëm. Dhe më pas servirim. E servirim me ha, me konsumojmë, bëjmë gëzuar për fundvit të këndshëm, të bukur. Tani unë ëmbël, unë mund t'i vendos dy në pjatë, por nuk e ka thithur shërbetin, është e kuptueshme. Nëse është vetëm për ta parë se si duket pjesa e roles, e arrave. Të pritet, unë e marim një që s'na prish shumë punë për... Po, i marim. Dhe marim të madhen. Po. Ma e pëdhe një qikë thika. Për ta serviru tash më një fetë baklavaje me halvasi, deri sa të bëhet gati zonja Vjollë, se unë do t'i lexoja me shumë shpejtësi edhe përbërësit që është tashmë në ekran. Ja, kjo është salata me fletë radikjo të mbushur me fruta dhe me kosë. Dy gjethe radikjo kemi përdorur, dy mandarina, dy mollë, dy lukë gjelle kosë, lëngu i gjysmës një limoni, kryp, piper i zi, bishta qepësh dhe 50 gram fara lule djeli, cilat i dhe në fund, si kundër e ndoqët edhe të kësa u servirë në pjatë. Tashmë servirim... Duhet të ftohet, se kur ftohet edhe halvasia qëndronë, qëndronë në vëndë. Në pikset. Në pikset, ja. Ja dhe dy. Pjesa e brëndshme e baklavas, sa bukur që duket, është me halvasi edhe me arra të coptuara, të vendosura në resht bashkë me halvasin, me pak fare sheqer të sprëkatura sipër, në ndoj që të besoj në pjesën e parë, po për gjitha anvisat që nuk në kanë ndjekur, petat e gatshme, lyen me gjalpë, hidet masa, mbështile, prije, piqe, hidi shërbetin, ka që ishte. Shumë e thjesht, shumë e thjesht. Ishte shumë e thjesht, për të... Për ato anvisat cilat s'kam patur mundësi ta bëjmë baklavane fund vitit edhe obo-bo, po është angarje madhe, duhet petë, duhet ko, kjo është një mënyrë shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë me pak përbërës. Të lumë shinduar, zonja Vjollë, sa e di shumë mirë që në ditën e fundit të vitit keme nduar gjera speciale, akoma më të mira dhe më të shishme dhe më të veçanta dhe shumë të thjeshta në gjitha për anvisat. Që anvisat mos kalojnë në orë të tëra duke gatuar. Është e vërtet, por do t'i njoftoja gjithë shikuesit, gjitha anvisat që ndrojnë me News 24 në programin që vetë Vila 24 ka menduar për festat e fundit, për ditët festive, një program i zgjeruar me shumë surpriza, do të kënaqemi së bashku, do të festojmë për të trokitur dhe për të mirëpritur sigurisht vitin e ri 2016. Përfundojmë si gjithmonë me UinFab, duke falenderuar që kemi në tryezën tonë, edhe për gjatë këtij viti, edhe në këto ditë festive. Të falenderoj shumë, zonja Vjollë. Nuk do të mungoj dhe në tavolinë, të natës së vitit të ri, dhe... Shoqërohet verë, pra të gjithë të duan dhe ashtë fort, të ushqimet, baklavaja, së do mos. E do një gotuj, e do, ambëlsira e do një gotuj. Përshëndetemi së bashku, mos harroni në balkanue.com, i gjeni të gjitha recetat për ju që se mosua dot dhe si morët shërnim për bërësit e recetave të sotme, du të kemi të gjitha në balkanue.com në faqen më të ndjekur lider të informacionit në rubriken gatimi. Na gjeni edhe në YouTube, kështu që jemi kudo për t'ju ardhur në ndim tuaj. Edhe njërë faleminderit, zonja Vjollca, mirupafshim së bashku. Mirupafshim.